Bllokuan rrugën kryesore në Mitrovicë para zyrave të menaxhmentit të kombinatit Trepça. Madje disa protestues deportuan brenda rrethojave të ndërmarrjes ku afrua dhe njësia për reagim të shpejt e policisë. E krejt kjo erdhi si shenjë pakënaqësie e banorëve të shalës së Bajgorës për shkak të mosprfilljes së tyre në konkurset për punësime në këtë ndërmarrje. Jam njëri ndër aplikantët e konkursit fundit, do të thonë që ka shpallë ndërmarrja Trepça ta shoqëria aksionare. Gjatë fazave të rekrutimit konsideroj që ka pas degradim total të vlera. Na që më shetë 89, 62 minatë, ja kanë gjithë shullin, edhe tashku më janë gjithë shullin. I gjolli dekt, me kushën bashkë kanë gjithët me mund. Se 10 minatëve kanë me hinë pun e jetët e kërë. Ndërkaq përfaqësuesit e protestuesve mbajtën edhe një takim me kryeshefin ekzekutiv të Trepçës, Basri Ibrahimin, por që nuk pati ndonjë rezultat. Arsim Musa, që ishte pjesë e këtij takimi, tha se protestat e radhës do të jenë të dhunshme. Për momentin na i kërkuam drejtorit tri gjëra: shkarkimin e bordit, shkarkimin e vetvetes si menaxher Trepçës dhe anulimin e konkursit për këtë konkurs që dal tash 2 ditë. Prej sot tani protesta vazhdon, ne nuk mbanim kurfa përgjegjësie. Mund me skaluç thota, mund me bllokuar prodhimi, mund me bllokuar rruga, edhe mund të mësoj shumë njerëz. Në anën tjetër, Ibrahimi tha se të gjitha procedurat e rekrutimit kanë qenë në përputhje me rregullativen juridike. Procedura e rekrutimit ka shku plotësisht në përputhje me rregullativen juridike, janë seleksionuar ata të cilët komisioni ka vlerësu që janë më të mirët dhe që e kanë meritu, në një farë mënyrë themet e kanë meritu që të seleksionohen dhe janë në shpall listat publike për të pranu në punë. Ndryshe në procesin e punësimit, në këtë ndërmarje kanë aplikuar mbi 1700 persona, prej të cilëve janë pranuar 124, ndërsa si pas drejtorit Ibrahimi, ditët në vijim pritet të punësohen edhe rreth 100 persona të tjerë.